nuk donit jeni vetëm. Lyda. Falenderoj shumë për mundimin, edhe ne sot jemi këtu për të bërë një përmbledhje të gjithçka që kemi bërë lidhur me adresimin e plagëve të rënda që hapi tërmeti, dhe besoj që për gjitha ato arsye që unë thash përpara se të hyje, dhe për ato arsye që edhe t'i shpjeguam përpara se sa ti të vije këtu, një njeriu i dur, në vend të dur, në kohën e dur, jo thjesht për të kthyer tek ato momente kur u bëre një gjyshe, një nën, një motër, një shoqe e dashur e të gjithë popullit, përmes mesazheve tua plot profesionalizëm dhe plot dashuri e njëkohësisht plot siguri, por edhe në pjesën mbas, pasi ndihma jote ka vazhduar dhe ka qenë shumë e vyer në të gjithë procesin e programimit dhe të projektimit për ndërtimin. Faleminderit shumë që më keni ftuar dhe për konsideratat që ndaj meje. Tashti unë në përgjithësinë e inxhinierat flasim shkurt. Ne që me në politikë flasim gjatë, po unë dhe ata që flasim për politikë, flasim më gjatë se të gjithë e di këtë, ma vure në duke këtë defekt me elegancë. Jo, nuk e vura defektin, po thash që do të kemë shumë të shkurtër të opinionin tim për këtë, në këtë gjendje që jemi sot. Ne të gjithë u të rënditëm gjithë popullin, nuk diskutojt se Tërmeti është një dukuri shumë e rrezikshme, që edhe e frikshme, nuk mund të themi që të bëjmë trimin. Por nga këtë Tërmet, përveç atyre që i kemi thënë një qiterë në për gjithë transmitime televizive, ne nëzorën disa mësime që kanë lidhje me shkelet janë bërë në fushën e ndërtimit edhe në fushët tjera. Dhe mua më vinë shumë mirë që në periudën, e kam thënë disa herë që qeveria e mori vetën shumë shpejt dhe e dim të gjithë nuk mbeti asë një di për jashta, nuk mbeti njeri pa strej, nuk mbeti njeri pa ushqim, dhe filloj me njerë përpjekit për të siguruar fonde, sepse ishin shkatrime shumë të mëdha, cilat nuk mund të asë i diskutojsh që mund të bëjshin këshu, si me urdën e peshkut, me sust. Dhe mua më vinë shumë mirë që ato që kemi konstatuar defekte, sidomos në ndërtim, se pëse ne do kishim asgjysmat e atyre dëmëve, në që fëse nuk do ishin shkelur regullat e ndërtimit, janë realizuar në këtë program në rindërtimit. Më vinë shumë mirë. Dhe filloj me njerë programi rindërtimit pikërish në ato zona ku kishim shkatrime më të mëdha dhe që ishe më e ndjeshme, të më thënë nga në popullësisë, është gati gjysma e popullësisë që jeton në zonat rurale, dhe filloj me njerë që janë nga zonat rurale, që gjithë këta, do më thënë qytetarët, bashkëshërtarët tanë që janë për ato zonat, të kenë mundësi të hynë sa më shpejtë, shpejtë të vazhdojnë aktivitetin e tyre, se faktikisht, po të shikojmë si është zhvilluar ekonomia gjatë vitit 2020, që ishte edhe koha e pandemisë, bujqësia ka mbajtur një peshë shumë të madhe dhe e ka përballuar situash edhe ushqimin e popullit, ka dhënë një kontribut për eksportet tona. Por, dhe më thënë, këtu dhe u bë shumë, po kemi pasur një defekt se shtëpijat në fshat, përveç që ishin të vjetra, pa plan, pa leje, etj. Etj. Po janë dhe shumë të shpërndara. Kështu që ka pasur shumë probleme për t'i ringritur dhe mua më vjen shumë mirë se janë zbatuar të gjitha rregullat që ne t'i kemi këto shtëpia me një gjatësi aq sa që ka të parashikuar legjislacioni, do të thonë kodet që janë në ndërtim. Me projekte, me studime të terenit, me brigan, me firmat të specializuara që e njohin profesionin e tyre dhe din ta bëjnë mirë, dhe faktikisht këta e ka një dhurat për mua. Është një dhurat të hyshti në një shtëpi të re pa shpenzuar asnjë lek, për mua është një dhurat, po themi arën nga qielli, si nga qielli, po është nga qeveria, dhe se i kemi shëmbujt, rrethërotull, ne kemi shëmbujt në Italinë fqinje që ka mbi 10 vjetë që ka rënë edhe më shumë Tërmeti dhe akoma janë në rullota njerëzit, do të thënë akoma si janë strehuar, jo më që të futen përveç që kërkojnë edhe një farë qiraje të ashti, sepse përri në rullota kanë zënë një coptok atje, do të thënë nga halli,
Kurse këtu jo vetëm që nuk paguan asnjë lekë, ju hyjë shtëpi e re sipas të gjitha standardeve që se kishin menduar asnjëherë të hyjnë në një shtëpi të tillë. Kështu që u bë shumë mirë që u filluan nga ajo dhe po ecën mirë në atë drejtim. Më vjen shumë mirë akoma që në procesin e rindërtimit, atje ku janë të grupuar ata që po bëjnë qendra të reja ndërtimi, është të filluar ndërtimi sipas rregullave, siç ndërton gjithë bota. Ka filluar me infrastrukturën nëntokësore, që është shumë e rëndësishme, pastaj me infrastrukturën rrugore dhe pastaj vazhdon me ndërtimet e shtëpive me sipas projekteve shumë të sakta, se janë të kontrolluara të gjitha, sipas studimeve gjeologo-inxhinierike për gjithë terrenin ku do ndërtohet, që mos ndërtohet ku të ruhet dhe të harxhosh lekët kot. Dhe kështu që ky proces për mua personalisht po ecën shumë normalisht, ndoshta ka nevojë për një, do të them, për të treguar një kështu për ata që janë hezitues, që se nuk e din, kujtojnë se bëhet me një herë, e thati për pak më parë që për të bërë një pallata, një tjetër, duhet një periudhë kohë, se ka kone vetë çdo gjë. Teknologjia kërkon një kohë vetë për të ngritur objektin. Tashti, njerëzit duhen sqaruar që shtëpijat nuk ndërtohen kështu si me urdhrin e peshkut e para, e dyta, nuk ndërtohen pa pasur fonde dhe ne kemi pasur shumë vështirë, naq informacion sa kam unë, që në fillimet e veta, ky projekti ose programi i rindërtimit u bazohet komplet mbi buxhetin tonë. Dhe di dhe këtë që nga eksperiencë që kam me projektet e ndryshme që kemi marrë, që kemi pasur kështu si vizionime nga Evropa, që Evropa ka shumë burokraci deri sa ti alokuavi, dhe më thënë sa ti japi ato fonde. Kështu që njerëzit mendojnë që me qenë u siguruan ato fonde, ato erdhën me njerë, jo, ato vinë pas 6 muajsh, vinë edhe një qikë dhe më vonë, bile. Kështu që po spate lekë. Si pas si që ke sa leke, aq dhe të ndërtosh. Po, mom duket se po esën mirë, normal, mbi të gjitha vu një vëmëndi shumë e veçantë për shkollat, ka shumë rëndësi që fëmijët futëshin me njënë për shkollat dhe shkollat janë projektuar dhe janë zbatuar për mua si pas standarteve më të mira, shumë të mira janë. Kam pasur edhe brigada, do më thënë firma ndërtuse që janë me eksperiencë dhe që ndërtojnë mirë, me cilësi. Kam pasur edhe mbi këqyrsa shumë të mirë dhe them që do më thënë shumë shpejt këto plagët e tërmetit do riparojnë dhe njerëzit duhet të jenë, për mua do të jenë mirë njohës, sepse është një dhuratë e madhe që ju erdhi nga, unë e kuptoj që është qeveri të të qëndrojë afër, popullit vetë do të ndihmoj, do të bëjë, po jo të gjitha këmë bëjnë këta. Kështu që unë them, duhet jenë mirë njohës, ndaj veprimeve shumë operative të shpejta të sakta, ndoshtë mund të ketë nevoj për një qikë më shumë që mos ketë, dëmë thënë, kur thonë që i vodën fondet, ata që të thonë, i vodën fondet, li të nxeni me shifra, se kështu lafe pazarit poshtë e përvjet mund të bërsa të duash. Ndërka që programi i rindërtimit që nisi me tërmetin, unë them që duhet të vazhdoj në një aspekt tjetër, mendoj se ne kemi disa drejtime me cilat ne mund të zhvillojmë vëndin tonë për një periudhë 10-20 vjeçare. Është kapur shumë mirë që është një nga drejtimet që është shumë fitim për urus dhe ngrëmenjere ekonominë dhe jo vetëm të individit, të familjës, po dhe të gjithë shërit është zhvillimi turizmit, shumë, shumë i mirë. Por nuk duhet lëmë në asnjë mënyrë me njanë këtë problemi në zonave rurale, se kemi gati 50% të popullsisë, nuk ecën përpara një ekonomi që është individuale. Duhet pa tjetër të bashkohen në një farë mënyre, disa familje, apo ku dion se si, e ka zonë frika duke dëgjuar fjallën kooperativ, po kooperativën po e përdorë, Amerika ka vite dhe ja ka parë lezetin, për ndaj dhe po vazhdojnë të apërdori, sepse kur bashkon forësat, bashkon miret financiare, bashkon të gjithat, i ke fuqi të marrësh më shumë gjëra të reja për të ecur përpara në atë aspekt, të marrësh për shembull raca më të mira për blegtorinë, të marrësh farëra më të mira, të marrësh teknikë më të mirë. Kështu që në këtë drejtim kemi punë për të bërë, themun, ka punë për të bërë shumë në zonat rurale dhe kemi edhe një aset shumë të madh, një pasuri që ne ka falur natyra, që janë pasuritë minerale.
se ne jemi shumë shumë të pasur në minerale. Dhe ne kemi detyrë që ta menaxhojmë, ta ruajmë që ta do të thonë të kemi mundësi sa më shumë ta shfrytëzojmë për një kohë sa më të gjatë, jo për një kohë të shkurtër, dhe ndërkaq të rregullojmë gjithë jetesën atyre që punojnë. E ka plot aspekte të tjera të cilat unë mendoj që duhet të thithim më mirë, mendimin shkencor, mendimin e përparuar që s'ka lidhje fare, shkenca s'ka lidhje fare me as me partitë, as me ideologjitë, as çfarë. Shkenca është truri që janë përpara shoqërinë. Shumë faleminderit, bërë një pasqyrë për te i kornizës së rindërtimit dhe të falenderoj shumë edhe për drejtë për drejtësinë që është karakteristike e rinisë së tretë. Dhe ndërkohë, dy gjëra. Të falenderoj sepse preke një dy aspekte që unë nuk i preka në fjalën time, spari aspektin e financimit. Sepse shumë kush mendon që ne morëm ato parat në Bruxelles me një fes, ato erdhëm këtu dhe ku janë. Në fakt, e para që parat e dhënë në Bruxelles nga të gjithë donatorët, administrohen po nga donatorët. Pra, Bashkimi Evropian ka angazhuar 100 milion euro, janë 100 milion euro grant që i administron Bashkimi Evropian. Projektet i bën Bashkimi Evropian për shkollat që janë në proces, tendrat i bën Bashkimi Evropian, supervizioni i bën Bashkimi Evropian, në atë prato raste kur shkollat janë angazhuar nga vëndet tjera, individuale, projektet i bëjnë ata, tendrat i bëjnë ata, supervizimin e bëjnë ata, parat i japin ata, tek ata që zgjedhin ata. Dhe në çfar kemi bërë në shkollat deri tani që kanë përfunduar janë të gjitha 100% me lekët e buxhetit shtetit. Çfar kemi bërë banesa individuale dhe çfar do bëjmë deri në fund janë 100% me lekët e buxhetit shtetit plus me kontributin e tre partnerëve tan që janë Elvis Naçi, Arber Hajdari dhe Marin Mema që kanë një pjesë të vogël, por shumë të çmuar në gjithë këtë tërsi, ndërsa tek lagjet kemi një lagje që ndërtohet me kontributin e shtetit turk, në lagje dhe një lagje që ndërtohet me kontributin e Emiratet Bashkuara në Spital Durrësi, ku sa po ka filluar puna për infrastrukturën. Kjo është gjëja që duhet ta dinë të gjithë, që të mos të rolisemi me fantazira, ku janë lekët, kurse ne nuk prekim asnjë lek nga lekët që japin donatorët, janë ata që i administrojnë ato, ne thjesht japim miratimin për projektet. E dyta që dua të them, është që në gjithë të proces ne sigurisht që edhe kemi mësuar. Në gjithë të proces sigurisht që ne jemi rritur më shumë në aspektin që larg qoft të ndodh prap, por nëse do të na jepë mundësia edhe një herë të fillonim aty ku filluam, sigurisht do të bënim më mirë, sepse çdo proces, çdo punë, sidomos ato që të ndodhin për herë të parë, janë procese dhe punë që kanë të metat e tyre. Për sosmëria nuk arrihet kur, por të metat dhe gabimet janë të pashmangshme. E rëndësishme është e mund që ne të mos bëjmë të njëjtat gabime, po të bëjmë mundësisht gabime të reja në të gjitha gjërat që bëjmë. Dhe e treta e vërteta, Julieta, unë dua të falenderoj shumë dhe tani dua të ndaj edhe me ata që janë këtu dhe po na ndjekin, që ti u tregove zëmërgjër dhe pasi u mendove, nuk the jo për të qenë pjesë e skuadrës sonë, e skuadrës sonë të 25 prillit, ku me knajsin dhe me ndejnë më të madh timin dhe të forcës tonë politike, ne do kemi një përfaqësues të një shtrese të gjërë shoqërore, që janë gjyshrit dhe gjyshet, dhe sigurisht
një përfaqësues kaq të denjë dhe kaq vital, që ka akoma shumë për të dhënë, dhe që nga maja eksperiencës vetë dhe nga maja e integritetit vetë pa diskutushëm, por edhe, le ta themi deri në fund, e eksperiencës jo vetëm si inxhiniere, por edhe si nën, edhe si gjyshe. Edhe si stërgjyshe. Do jesh një ndim, do jesh një ndim e madhe për të na shkullur veshin me kujdes, që mos na e këpusësh, por që ne të mund të jemi gjithmonë të fokusuar. Kështu që Luljeta është simboli i gjithë asaj përpjekje solidare të shqiptarëve që u bën bashkë si asnjëherë më parë në ato momente të tmerrshme, dhe patjetër është edhe mishërimi i asaj ambicies sime dhe i dëshirës madhe që skuadra jonë, përfaqësuesit tanë në parlament, njerëzit që flasin në emër të njerëzve, të jenë sa më shumë në sinkron me ta dhe të jenë sa më shumë shëmbulltyra e tyre, dhe për herë të parë në këtë histori të gjatë, të gjithë pensionistët do të kenë njeriu në tyre, aty. Dhe kur kam thënë që deputeti që duam do të thotë njerëz të rinj, ide të reja, forca të reja, por jo thjesht mosha të reja, kam pasur parasysh pikërisht mundësinë që të kemi të gjitha moshat dhe të gjitha grupet. Nuk kam menduar, t'ju them drejtën, që do arrinim që ta bindim Luljetën, por nuk na ka bërë plotësisht vështirë. Ishte një kohë për të menduar, erdhi poja. Nuk të kërkoj tani të thuash gjë nëse s'do të thuash, por realisht jam shumë mirënjohës dhe jam shumë realisht i qetë dhe i lehtësuar, edhe si thuash i dëshiruar që të shkojmë përpara njerëzve dhe të kemë krahas dy simbole të mëdha të këtyre dy goditëve të mëdha, najadën nga njëra anë, ty nga tjetra. Dy gratë të jashtëzakonshme. Faleminderit shumë për konsideratat, do bëjmë më të mirën. Dhe përpiqemi sa të kemi fuqi të bëjmë për këtë vendin tonë që e kemi shumë të shtrenjtë. Edhe për këtë popullin tonë që gjithkohon nga që një vuajtur e vuajtur, po do shikoj dritë se s'bën patjetër. Të falenderoj shumë, nuk të mbaj më gjatë këmbë, po të përcjell